Vim nga embarazim që ishte ndeshje cilën duhet ta fitonim dhe nuk ishte rezultati që ne prisnim. Po përsëri ne me Rabot Nishkin do të jemi vetëm për 3 pikët, pasi ai është synimi jon që të jena në luftë për krehun. Është koshienti skuadra që në këtë përballje publiku, por ndoshta edhe vetë ju, pritet një qasje tjetër, sepse realisht ekipi kundër Breganisës nuk ishtë në lartësin që pritej. Besoj se do e kena qasjen tjetër që prit publiku që presim dhe gjithë në vetë. Besoj se sa po vjene po ima akoma më shumë formë dhe pa tjetër besoj që do e ta fitojmë këtë lejë dhe do e fitojmë 3 pikët. Mendon që duhet të përmirësohemi në sulm, në mungon goli, sepse realisht në dy ndeshjet e fundit skuadra nuk ka pësuar. Më shumë e mendoj si munges fati, pasi dhe mundësit i kena pasur dhe besoj se shumë shpejt do zhbllokohen gjithë sulmuesit dhe do t'jetë ajo shkëndija që duan gjithë.